Nga Superliga e Meshkurve, po kalujem të kë Superliga e Femrave, e cila po ashtu gjëtë javës e kaluari ka zhvilluar 2-0 dhe janë arritur këto rezultate. Trepqa Kastrioti, 62-44, bashkimi vlaznimi 104-29, ndërsa ndeshja Mabetek Sprishtina Penza do të zhvillohet sot ndërko vikendi soli gjiron e 10 edhe këto rezultate. Penza bashkimi 5078, vlazimi trepqa 41-47 dhe kastrioti mabet e kësprishtina 36-121. Me këto dy gjiron në fakt edhe ka përfunduar pjesa vjeshtore e kampionatit dhe kampione është shpalur skuadra e bashkimit, pasi që në duelet apo në përbalet direkte me rivalet kryesore për titull kampioni mabet e Prishtinën kanë shënuar dy fitore. Pra, tabela duket kështu. Në pozitën e parë është skuadra e bashkimit me 20 pikë, Mabet Eks Prishtina ka 16 dhe një ndeshje më pak të zhvilluar, Penza me 15 është në pozitën e tretë pashtu po një ndeshje më pak të zhvilluar, dërsa tri pozitat e fundit i zën Trepqa, Kastrioti dhe Vlazimit. Kalojmë tani të kë Liga e par e Meshkove, e cila zhvilloj gjiron e tit dhe të para fundit të vjeshtër se cila soli këto rezultate. Drita i Stogu 76-79, Vushtria së Prishtina 95-104, Prishtina Re Kerasan, Prishtina 119-76 dhe Borea Një Basketi 70 67 Tabelës i prim vlazimi me 14 pik, 12 i ka asë Prishtina në pozitën e dytë, nga 11 pik kanë istogu drita dhe Prishtina e re. Nga 10 pikë në pozitat 6 dhe 7, kerasan Prishtina dhe një basketi, nërsa 2 pozitat e fundit izën Vushtria dhe Borea. Ndërko, edhe Superliga e Juniorve apo Stobi Flips Superliga U18 ka zhvilluar gjiron e nënd dhe janë arritur këto rezultate. Ponte Prizreni Peja 53-90, Vlazdimi Vushtria Basketi 55-72, Emi juniori Trepqa 52-65, ndërsa Prishtina Re Golden Eagle Lulli u regjistrua me rezultat zyrtar 20-0, pas i nuk u thëj. Rënditje stabilare, pas në njërove i prind trepqa me 7-majt sa so ka dhe vushtria basketin në pozitën e dytë. 15-i ka Kerasan Prishtina, nga 14-i kanë peja dhe Emi Unjari, Prishtina e rej ka 12 pikë, në të shtatën është Golden Eagle Lulli me 11 pikë, pra dhe minusat një pikën për shkak deshës e pashvilluar, vlasnimin pozitën e 8 ka 11 dhe në dy pozitat e fundit, Ponte Prizreni dhe Rahoveci kanë të buar nga 10 pikë. pasyren e ligave të grup moshave të reja, po e përmbyllim me ligën e KDD, pra Superligën, Stobi Flip Superligën U16, e cila i arriti këto rezultate, Vushtria Basket Prishtina are 85-45, Ponte Prizreni Trepqa 57-160, Peja Bashkimi 62-68, Emi Unjori, Rahoveci, 63-49 dhe Kerasan Prishtina, Golden Eagle Lulli, 80 me 38. Tabelës i prin trepqa me 18 pikë, 7 majti ka Kerasan Prishtina në pozitën e 2, vushtria basketi është e 3 me 16, ndërsa nga 13 pikë i kanë 4 skuadra, Peja, Goldo Nigë, Lulli, Rahoveci dhe Bashkimi. Në tri pozitat e funit janë Emi Unjori, Prishtina e Re dhe Ponte Prizrene.